Në Maqedoni, për çdo vit, diagnostifikohen dhe trajtohen rreth 140 raste të reja me kancerin e qelizave të bardha të gjakut, gjë që paraqet numër alarmant. Për këtë arsye, edhe të ne u shënua dita botërore për ngrihjen e vetëdijes për këtë sëmundje. I smetame dhe ka samo preku implementirënje na edna... Do të vazhdojmë të bashkëpunojmë me të gjitha institucionet shëndetësore relevante dhe bashkërisht të luftojmë që kanceri të jetë prioriteti qeverisë dhe sistemit shëndetësor në Maqedoni. Çdo njeri meriton mundësi për të mjekuar dhe për ta zgjatur jetën e tij. Me vullnetin e përbashkët të gjitha palave, ne besojmë se këtë mund të arrijmë. Ulja e vdekshmërisë nga sëmundjet malinje në Maqedoni, përmirësimi i cilësisë së jetës së pacientëve, zbulimi në kohë dhe qasja deri tek terapia bashkëkohore dhe adekuate janë synime të kësaj fushate. Në krahasim me vendet e BE-s dhe SHB-s, Maqedonia ka shkallë dukshëm më të oljet të rasteve të këtilla. Në Republikën e Maqedonisë, çdo vit diagnostifikohen rreth 140 pacientë të sëmur nga kanceri limfatik dhe ky numër është në rritje të vazhdueshme. Në krahasim me 10 vitet e fundit, numri i pacientëve është të dyfishuar. Në vitin 2003 kemi pasur 61 pacient. Në fillim të shtatorit, filloi fushata për informimin e qytetarëve në përmjet një kuizi me antë të cilit testohen njohurit për këtë lloj kanceri. Një herazi në klinikën e hematologjisë në Shkup është vendosur një druj mbresave ku pacientët kanë mundësi t'i vendosin porosit e tyre.